portokale, mandarina, limona, edhe pula. Ja dhe portokalet, ja dhe pulat. Pas kanë edhe një gjel, jo mos që kanë një që kanë plot. Si këtu, nuk kam parë askund. Edhe më ka dhënë gjithmonë një lloj gëzimi të shikoj një obor të mirëmbajtur edhe të dëgjoj pulat që kakarisin. Ndërsa unë futem në një shtëpi që është shtëpi të moshuarish. Është një prej shtëpive të moshuarve të Tiranës që unë për arsye personale e njoha. Në fakt, një njohuri erdhi këtu, mandej unë njoha zonjën që e drejton, bëra një intervistë me të për të kuptuar më shumë si funksionojnë shtëpitë të moshuarve. Dhe sidomos për të kuptuar të ndjesin që kemi ne refuzimin dhe shtëpive të moshuarve. Duke i lënë moshuarit në Shqipëri vetëm, për shkak të emigracionit, një pjesë e madhe tyre i kanë fëmijët jashtë, ata janë vetëm dhe të jetosh vetëm është e vështirë. Sa do lek të kesh është e vështirë. Duke përpikur të kuptoj më shumë për shtëpinë të moshuarve, erdha në këtë shtëpi. Kam ardhur disa herë. Kjo është një prej erëve që kam ardhur me mision. Misioni është ky. Dua të ndaj me ju sot me 100.000 ndjekësit e dritares, që të kemi bashkë një mision, të gjithë ne në dritare. Këtu në këtë shtëpi nuk dua të hy brenda për shkak se nuk kam leje sot për të treguar zonjat e zotrinë që jetojnë këtu. Do duhet marrim leje nga fëmijët e tyre ose nga ata vet. Sot dua vetëm t'ju tregoj se jam. Këtu jetojnë mbi 30 të moshuar. Mendova që t'i bëja një dhuratë për vitin e ri, si babaqysh, të sillim disa fëmijë, të bënim një festë, ta bënim të ndihej bukur atmosfera këtu. Pastaj ndryshova mendje, thash në vend të sjell të bukurën këtu, pse të mos i bëj ata të ndihen të bukur, siç janë në fakt. Tani janë moshuar. Tani mund të kenë demenca. Tani mund të kenë Alzheimer, Parkinson, paraliza. Por dikur kanë qenë inxhinier, mësues, profesor, kuzhinier, pa punë, kanë qenë nëna dhe baballar. Kanë qenë njerëz që kanë dhënë e kanë marrë në këtë vend. Kur i shikon tani të trishtuar, të larguar, të duket sikur s'kan qenë kur, por kanë qenë. Kanë qenë njerëz të bukur dhe janë të bukur. Duhet vetëm t'ja u kujtosh. Dhe më mendova t'ja u kujtoj në këtë mënyrë, duke u sjell një kompani vajzash që i bëjnë të bukur për një ditë zonja, por edhe burat, pse jo? Do i presim flokët, do i lyejm flokët, do lyejm thonjt, do rregullojm make-up të gjithë. Do bëhemi të bukur për një ditë, përpara se të shtrojmë darkën e krishtlindjeve. Vendosa ta bëjmë këtë, sepse jam e sigurt, më shumë se sa të bësh një koncert ose të shtrosh thjesht një darkë zakonshme, kënaqësia që ndjen kur bëhesh i bukur nuk ka të krahasuar, kur rikthesh edhe një herë në ato vite kur ti ishe, kur ti kishe, kur ti mundeshe. Tani është më pak e mundshme. Unë shikoj këtu, shikoj një vend në fakt me kushte, nuk mund ta mohoj që kam parë trajtim të mirë sa herë që kam hyrë. Ajo që shoh unë pak të. Por trishtimi ka qenë i pashmangshëm. Shikoj njerëz të trishtuar. Do doja atë ditë të mos ishit të trishtuar. Do doja atë ditë të ishin njerëz të bukur, të qeshnin bashk. Të hanin bashk, të këndonin bashk. Nuk e di, kam një plan që dua të realizoj me ju. Kjo është gjëja që do kërkoj sot. Ky është misioni ynë, 100.000 ndjekësve të Dritare Televizion. Të bëhemi bashk, të dërgojmë në PayPal $50 secili, të krijojmë një shumë, të krijojmë një mundësi nëpërmjet të cilës ta bëjmë të mundur këtë gjë të bukur. Të bëjmë të ndihen bukur prindrit tanë për një ditë. E di, prindrit tuaj nuk janë këtu. Janë në shtëpi një pjesë i keni me vete. Të tjerë nuk jetojnë më, të tjerë janë veç kujtime, një pjesë nuk i ka pasur fare, kanë ikur të errët. Por e bëjmë për të gjithë, e bëjmë për të gjithë prindrit tanë. Ata që kanë qënë, ata që janë ende, për vetën tonë, për ne që do plakemi, për që ne që do ndryshojmë, për të moshuarit kudo që janë, që një ditë kanë qënë të rinjë. Dhe ne do t'i bëjmë të ndihen të rinjë dhe të bukur,
në një ditë, në ditën e festave, kjo është durata e krishtlindjeve, kjo është durata e babagjyshit, kjo është durata e vitit të ri, kjo është durata që 100,000 ndjekësit e Dritare Televizion do bëjnë në këtë shtëpi moshuarit. Dua të bëhemi bashkë, të ndihmojmë veten në fakt. Ndihesh më mirë kur e shikon që ke bërë një gjë të bukur për vitin e ri. Dhe un kam nevojë, kam dëshirë që ta bëjmë bashkë në Dritare Televizion. Të gjithë ne, 100,000 ndjekësit e Dritares, ta bëjmë realitet këtë mundësi për të moshuarit e kësaj shtëpie të moshuarish. Dhe mbase atë ditë nuk të ndjej trishtimin që ndjej gjithmonë. Mbase një ditë është, mbase nuk ja vlen, mbase është shumë pak. Po ne do përpiqemi qoftë edhe një ditë që në këtë shtëpi të ketë muzikë.